ka gjetur një qytetar me sa duket. Jam sërish me një zotëri tjetër dhe duhet ta... Po, me një zotëri duhet ta pyes pak më shumë. E keni parë besoj lajmet e fundit që ka pas raste që janë vrarë, kanë vetvrarë, do të thonë janë vetvrarë, po ashtu kanë vrarë edhe po themi të tjerë sikurse ishte edhe rasti i Lushjes që 82 vjeçari vrau vajzën e tij. Si e shihni? Sa shqetësuese është kjo gjë? A duan lejuar armët? Dëgjoj, këtu në Shqipëri, nga që jemi në vendet më të vogla në botë në krahasim me popullsinë, ngjarjet janë pothuajse më të mëdha. Armët duhet lejohen me lejë. Po shumë isa rasteve ndodhin që bëjnë këto krime bile nga më të rrezikshmet në Evropë edhe në botë, që marrin armë pa lejë. Armë me lejë dalën zakonisht armët e gjahut. Krimet bëhen edhe me armë gjahu. Si në rastet që kanë ndodhur? Si në rastet që kanë ndodhur edhe të tjera. Por unë do të them diçka që Shqipëria në një vend popullësie më të voglin në Evropë edhe në botë, po të shofsh televizorin dhe ngjarjet kriminale janë nga më të mëdhajat. Duke filluar nga Kolumbia e me radhë. Nëse një fqinjë juaj apo një afër juaj do të posedonte një armë, a do të ndjeshje të friksuar? Jo për momentin, se po nuk ja bane borç njeriu, s'ka se do të leta maj armën ai. Por puna është se puna është se shqiptarët duke filluar në gjithë Evropën dhe botën po bëjnë krime. Po tek të rinjët, të cilët edhe ata po ashtu ka pas raste policia i ka kapur që posedojnë dhe mbajnë armë. Si e shihni këtë si shqetësim, si fenomen? Shqetësimi është shumë i madh. Të rinjët duhet mbajnë armë. Edhe në kohën e enverit edhe ushtria mbi 18 vjeç duhet mbajnë armë. Tani armë po e mbajnë që 10-12 vjeç, edhe pranaj ndodhin krimet këtu, edhe gjaku shqiptar është gjak, nuk e di, në Evropë. Jemi pak në gjak zetë, është apo jo? Jemi shumë në gjak në zetë. Falenderoj, Diana Zotrim. Armët nuk janë mirë. Ato që mërën me lejë, mirë, tjerat nuk janë vlerë. Faleminderit për mendimin dhe opinionin tuaj.